Samsung nuk provojnë atash, nuk ka vështirësi të. Edhe e qesim në marim. Edhe kështu të. Dhe s'ka pikë hiç. Nuk e ka të mbyll. Nuk ndezet, nuk ka të mbyll. Okej. Nuk ka dritën së të mbyll. Kënina. E marrim edhe hapim TV-n. Hapim TV-n. Për po s'ka defekti. Kontrollam ne powerboardin, shumë është një ajo. Shumë është një durën dhe lu. Masën të në kapacitar, ka rrimë jo. Shtë? Shtë? Masën të në kapacitar. Sorry. Masam të remote në kjo për ndryma. Okej. Të bërim ashtë të hi. Si në zek. Masam të në këndatar. Ska dalje. Nuk ka dalje. Në problemi është të powerboardin. Problemi është të powerboardin. Powerboardin. Edhe që shumë këtë. Edhe e kontrolloj në çfarë defekti ka. Shumë ku ka problemi. Të në kontrolloj. Shumë çfarë në bon. Kështë. Kështë. Vamos a fuse. Fuse është apishte. Të mosëm begat diodat, mosëm të diodat të. Diodat transistorin, kjo është STR, kjo smatet, me shtaj mosëm të diodat. Begat. Që kjo dioda shkoshijet është e prishtë. Mosë më këtë dioda të, një është. Në këtë prejtë zërë këtërë. Këtë dioda më bëjë për zërë këtërë. Diodës.
Katet diyordu. Taşımasım ki transferingti. Transferingti yapmasım. Transferingti kaçtı peanut. Transferingti daha açtı defekt. Transferingti. Transferingti açtı ki pas justement. Transferingti açtı peşin. Taştı na hekëm peanut. Për me ditë apo bllokon edhe kënjëna, hekëm peanut. Dërgojnë peanut. Taş. Döndü peanut'ı. Görmüyor da ne? Problemi është transistori kanë defekt. Tash domethënë diodat mirë. Brigadi diod ok. Transistori është i prishën. Mund të jetë i prishën edhe ky fan. Është një për ndëroli fan. Në këtë mund të jetë i prishën. Atyre fan. Fan 750. Stërmëra. Këtë të mirë. Shohim tash pak më mirë. Të shihet fan 750. Do të ndru më thonë transistorin. Kemi ndru këtë transistorin. Kjo është për ngritjen e tensionit. Do më thonë këtë hin 320. Kjo e ngrit tensionin e ban 390 deri 400 volt. Që këtë tranzistori e ngrit tensionin do më thonë nalt. Edhe do më thonë kjo është tranzistori i prishëm, broken. Edhe këto ndrojna i fan 7530 do më ndrojna edhe këto. Çange do më thonë i ndryshojna këto dyja. Ky është MOSFET transistor. Tani heqëm edhe fanin.
Tanya pasal orang itu. Apa orang itu? Sonra dedim bunu zaten nasıl edin? İçim. Arkadaşlar, güzel. Bir kere oynayalım. Şimdi çıktı. Okej, tässä kena itsenäri. Man ska itsenäri. Tycker jag itsenäri. Fan, stadig bättre där. Okej. Tässä keko. Tässä się zamknę. Tässä keko piken chignena. Dobra, piken na gochito. Premecit fan. No się zamknę. Tässä pika chita. Skończysz to. Ona cię tam skończysz to. Widzicie? Okej, już to. Dalej. No, już to. Jeszcze? Dalej. Okej. Dobrze. Okej. Dobra, okej. Peki. Ha. Götür buraya. Şşt. Sonra ne? Okej, ale czemu tak to? Okej. Okej, to mówię, to jest produkcja konta, czyli nie, konta. Jest pikon, no, co leży? To? Gdzie? Tutaj. Okej, tässä on toinen ote fusse. Ote fusse on katveest. Eikon fusse. Fusse katveest. Jaha. Toinen fusse.
Fusën e ka 225 amper. Okej. Tash e qesëm këtë. Qesëm fusë. That's it. Fusë. Okej. Tash e qesëm kabel. Okej. Ne kemi gjitur më këto, këti këna gjitur, këto këna ndru, edhe këto këna ndru, më thonë të dyja të këna ndru, dhe më thonë këto janë. Mirë po na duhet me ndru edhe këto, edhe kjo ka kështu. Dhe më thonë defekti ka ardhë prej kësajna. Defekti ka prish që kjo që jo prish, me gjithë këti cijin, dhe më thonë, ka ardhë për kësajna. Kjo është e qame këto, që shihet në video, që të kësit. Ta dhe më thonë duhet me ndru për tjetër, se për kësajna ka ardhë defekti. Nga kjo ka ardhë defekti për kësajna, se është e qame, që shihet në video. Më dhe shihet në video që është e qame. Qange. Të shëndëshën e këto. E këto. Kjo është 201 kë, 201 kë, 221 kë, 1 kV. Kjo është e problem. Për kësa në ka defekte, të përhonë në pësh kjo edhe i cia. Për kësa në ka defekte. Okej, ta shëndrëshuna, më të një 3, pjesën, në këna qëtër. Nev 221 kë, 1 kV. Okej. Tash instalojmë këtë në plak. Instalojmë këtë. Kim bir? Kim de şu? Çevirdi. 3. Okej, tash e mosëm tensionin. Është tensioni këtu kondensator, këtu në kondensator 390 këtë syn. Edhe është në rregull. Tash e mosëm këtu kondensator. E gëm pak. Qesëm këtu. Nëmës kështu edhe e si në ndrem mosëm akarim askarim 390. Okej, tani është okej. Në tash ti pa dërrima këtë në kondensator kapacitor 389.
Yes, okej. Tash ti. A gëm to, këta po të shëndëdhejt. Tash ti, mosëm që të, dëmonë që të del 24 volt, kështu më del 24 volt ju, këtu del 24 volt. 24 volt. Okej, dëmonë ka dhe dalje tash, okej, që të del 5 volt. 5 volt. Në që në këtë, edhe mosëm më për del 5 volt ju. 5 volt, okej. Të thot edhe këto është tensioni. Okej. Domethënë tash powerboardi është okej. Tash e morëm powerboardin, e hekëm përrimës, e hekëm këto përrimës tu. Edhe tash e testojna në televizor. E bëna test në televizor. Edhe e provojna apo punon ajo në televizor. Domethënë tash e morëm kështu. Edhe e vendosim këtu. Kështu. Kështu. Që są strafat. Kështu. Shkallego. Që është ashtu. Dhe këtu. Okej, tash e morëm këtë kablën. Qesëm këtu. Edhe këtë kablën e qesëm këtu. Televizor. Edhe e përvojna. Tash është normal, tash është pika. Okej. Televizori tash do të startoj. Televizori startoj. Tash është gjithçka në rregull. Tani televizori në rregull, tani është televizori duke punu, tash është domethënë problemi është te powerboardi. Domethënë problemi është te powerboardi. Tash e morëm power HDMI. Edhe vendosim HDMI nish. Nishi të mëhoni bjen që njëna. Qësëm shtë. Televizor this. Next. PC. Treći. Tani është diçka në rregull. Tash është në rregull. Kjo është powerboardi, që duhet të është në rregull.